Zonja Tabaku. Ndjekur sot punën e komisionit hetimor për inceneratorët, ka qenë një ditë shumë e gjatë, një ditë me rreth 10 orë mbledhje, ku kemi dëgjuar fakte shumë të rëndësishme, po nga ana tjetër kemi parë dhe se si është bërë Partia Socialiste sot mburoi e marrjes dëshmitarve në pyetje. Kjo nuk na ka penguar as pak që neve ta vazhdojmë punën, megjithse mes konfliktesh. Sot drejtoresha e Agjencisë së Prokurimit Publik konfirmoi në komisionin hetimor që nuk ekziston asnjë procedurë koncesioni për inceneratorin Elbasanit. Praktikisht nuk ekziston për shtetin shqiptar inceneratori Elbasanit dhe përgjegjës i përfshirë drejt për drejt në këtë vendimarje është sekretari përgjithshëm i kryeministrisë. Zonja, e cila është sot në detyr, konfirmoi që megjithatë e kanë kundërshtuar procedurën e koncesionit. Ato kanë thënë që kjo që po bëni nuk është ligjore. Sekretari përgjithshëm i kryeministrisë ka marrë përsipër dhe ka çuar një vendim të Këshillit të Ministrave në kryeministri e ka miratuar për sa i përket kësaj procedure koncesionare. Jo vetëm kjo, por njëkohësisht fakti që i gjithë komisioni i koncesionit për inceneratorin Elbasanit, por kjo vlen njëkohësisht edhe për Tiranën dhe për Fierin, të gjithë të përfshir nga i pari deri tek i fundit në vendimarje kanë qenë në shkelje të ligjit, sigurisht me bekimin, miratimin dhe insistimin e ministrave të tyre dhe shefave të tyre. Ajo që ka ndodhur me procedurën e Elbasanit, që nuk është publikuar, që nuk ekziston, po pavarësisht kësaj është paguar nga buxheti i shtetit, është procedura me shkeljen më flagrante. E njëjta gjë me shkelje ka ndodhur për inceneratorin e Tiranës, por njëkohësisht shkelje ka ndodhur dhe për inceneratorin e Fierit. Të tre inceneratorët nuk kanë pasur vlerësimin e ndikimit në mjedis, nuk kanë pasur leje mjedisore, nuk kanë plotësuar kërkesat e ligjit, kanë shkelur me të dyja këmbët ligjin përsa i përket këtyre procedurave, por nga ana tjetër, sot zbuluam që institucione zyrtare, shtetërore, i lanë duar dhe thanë që nuk na kanë përfshirë në këtë aferë. Pse është përfshirë në këtë aferë vetëm Ministria e Mjedisit, Ministria e Ekonomisë, sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, po njëkohësisht dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës, katër persona kyç dhe kanë lënë pa përfshirë, siç e kërkon ligji, pa marrë pjesë në vendimarrje institucionet e tjera, këto katër persona që kanë kryer këtë procedurë jo ligjore, sot duhet jenë përpara drejtësisë dhe janë përgjegjës për këtë aferë. Ne sot dëgjuam në fakt disa pohime shumë të rëndësishme. Dëgjuam pohime të rëndësishme nga kryetari i bashkisë Elbasani dhe nga kolegët dhe unë besoj që e kemi trajtuar çështjen ashtu si duhet. Këtu nuk bëhet fjalë për incenerimin si një alternativ, por fakti është, pse u vendos që në Shqipëri të mereshin dhe të ndërtoheshin tre incenerator, kur të tre incineratorët nuk kanë kapacitetin për të mbuluar nevojat që ka Shqipëria? Pse u vendos të IPEJ një kompanie që nuk ka asnjë eksperiencë, asnjë ditë eksperiencë në këtë fushë, ky proces i incenerimit për të tre qytetet? Pse u vendos që kësaj kompanie që duhet të financonte me burimet e veta, që nuk ishte asnjë kapital, i dhanë kontratën koncesionare dhe e vendose si barë, si hipotekë? Pse u vendos që të jepë ky koncesion? Pse sekretari përgjithshëm i kryeministrisë vendosi ta kaloi vendimin e Këshillit Ministrave, të paktën 10 vendime Këshilli Ministrash për të tre inceneratorët kur nuk ishte buxheti, janë tenderuar para që nuk ekzistojnë? Cilët janë tarifat reale që ne po paguajmë? Ne kemi dhënë pyetje, përgjigje këtyre pyetjeve shumë të rëndësishme sot dhe sigurisht në ditët e shkuara. Jemi të angazhuar për të vazhduar për ta çuar deri në fund këtë aferë, ashtu siç kemi provuar që të treja procedurat janë korruptive, edhe zbatimi i kontratave është korruptiv. Ministrat përgjegjës dhe stafi i tyre të gjithë duhet të jenë përpara drejtësisë, sepse po paguajnë para për procedurat korruptive, për kontrata korruptive, po më e rëndësishmja për para që kanë shkuar në xhepat e zyrtarve. Kompanitë e koncesionarit të Elbasanit, të Fierit dhe të Tiranës kanë paguar veten e tyre. Ne kemi të gjithë faturat që do i vendosim në dispozicion. Kanë paguar shpenzime të jashtëzakonshme për inceneratorë që nuk ekzistojnë. Kanë paguar shpenzime
të papërballueshme për çdo biznes tjetër normal që punon e paguan taksa në Republikën e Shqipërisë. Kan marr monopole për dherat në Tiranë, kan marr monopole kontrata, licenca që i kanë shtuar punën inceneratorit të Tiranës dhe të gjitha këto ne i kemi provuar në komisionin hetimor. Unë i kërkoj qytetarëve që të bëjmë pak durim. Edhe pak ditë besoj që kemi ne në dispozicion, të gjithë do të shohin se si ne do vendosim përpara përgjegjësisë njerëzit zyrtarët që kanë firmosur, po njëkohësisht dhe njerëzit politik. Asnjë vendim nuk është marrë vetë nga zyrtarët. Është marrë me vullnetin, me mbrojtjen politike. Janë thritur punonjës në zyrat e shtetit. Janë thritur punonjës në zyrat e shtetit për tu presionuar për të firmosur për këto kontrata. Sot zyrtarët që ishin prezent këtu, të gjithë të përfshirë në procesin e koncesionit të Elbasanit, të Fierit dhe të Tiranës, të gjithë të friksuar nga ligji, të gjithë të friksuar nga komisioni hetimor, të gjithë të friksuar për këtë aferë të jashtëzakonshme. Besoj që përgjegjësit janë të qartë, ne çdo ditë po i denoncojmë faktet. Ditën e premte do të vazhdojmë denoncojmë faktet tjera që lidhen me zbatimin e kontratës me inceneratorin e Tiranës dhe jemi në pritje njëkohësisht edhe të marrjes së dëshmisë së administratorit aktual të Fierit. Pyetja kryesore se ku kanë shkuar parat, po ipet përgjigje me këtë komision hetimor. Të gjithë po kuptojnë 430 milion euro kanë shkuar në drejtim të paditur në xhepat e Klodian Zotos, Mirel Mërtirit, Stella Gugalljas, të cilët kanë zbrazur dhe llogarit bankare dhe janë larguar në kërkim ndërkombëtar përpara se sigurisht të japin përpara drejtësisë pyetjet e tyre, dëshmitë e tyre dhe të mbajnë përgjegjësi. Në emrin tim, në emrin e Partisë Demokratike, ju informoj që do të vazhdojmë deri në fund që të hedhim dritë për këtë aferë. Të vazhdojmë të publikojmë faktet siç i kemi publikuar pas një kompromis pa u intimiduar nga askush, vetëm me të drejtën dhe me ligjin, ashtu siç kemi bërë në 6 vitet e fundit. Të gjithë qytetarët po e kuptojnë dita ditës. Edi Rama, tre ministra, tre kryetar bashkie, po njëkohësisht dhe një grup zyrtarësh përgjegjës për këtë aferë, po bëhet publike i gjithë grupi strukturuar kriminal që ne kemi denoncuar këtu e vite më parë. Faleminderit. Kështë edhe deklarata e zonjës Rida Tabaku pas përfundimit të mbledhjes së sotme të komisionit hetimor parlamentar për çështjen e inceneratorëve.